Përshëndetje, përshëndetje. Ku jemi këtu me parashikimin e datës 19, e ditë e diel. Një ditë, ditë e diellit, një ditë shumë e rëndësishme për nga ana planetare që jep mundësinë dy trekëndësha që ndodhin në lidhje me diellin dhe me Merkurin dhe Hënën me Afërditën. Na jep mundësi, kohë, dashuri, dhembshuri, mundësi të arta që kanë të bëjnë me ekonominë dhe stabilizimin e saj. Edhe pse keni pasur probleme nga më të ndryshmet, por vjen momenti i gëzimit, vjen momenti i stabilizimit tuaj, sepse kjo periudhë është e juaja, ju përket juve për shumë gjëra që do të keni në të ardhme të afërt. Por para se të fillojmë parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme të ditës së diel, unë ju rikujtoj edhe një herë për ju që interesoni për parashikime të detajuara, atëherë kemi këtë faqen këtu. E klikoni, faqja rozë pra astrologu.al dhe më pas duke zgjedhur paketën tuaj, numrin përkatës të blerjes, shkoni tek sekretaria, e keni në krahun e djathtë.